Good morning Mirë you. Mëngjese. Mirë mëngjese të gjithëve, shpresoj që më dëgjone. E nderuar zonja kryetare, e nderuar zotë zëvendës kryetar, të dashur pjesëmarrës, zonja dhe zotrin. Jam vërtet shumë i kënaqur që kam mundësinë, pavarësisht se online, të marr pjesë në çeljen e shkollës evropiane për integrimin evropian. Siç e tha edhe zonja Tabaku, për arsye të gjitha punëve sot nuk kisha dot mundësi që të isha aty, por do të jem aty fizikisht për mbylljen e shkollës dhe për dorëzimin e certifikatave dhe diplomave, por të gjithë e zyra do të ndjek në fakt çdo ditë shkollën tuaj. Së pari më lejoni që të përgëzoj të gjithë pjesëmarrëset të cilët janë përzgjedhur për programin e këtij viti dhe tu jap shpresë të gjithë atyre që fatkeqësisht nuk u përzgjodhën si vjet, por që do të kenë sukses në të ardhmen. U gëzova që dëgjova që si vjet sërish shkolla ka marrë shumë aplikime. Kjo pasqyron edhe vetë përvojën time personale gjatë takimeve që bëj me qytetarët e Shqipërisë në të gjithë vendin. Ajo që shoh është një interes i vërtet dhe mjaft i gjerë për të mësuar më shumë për integrimin evropian të Shqipërisë. Dhe ju përfaqësoni segmente të ndryshme të shoqërisë, nga shërbimi publik, nga puna në nivel qendror, në nivel vendor, përfaqësues të organizatave jo qeveritare, të sektorit privat, të medias apo të fushës akademike. Pra me një fjalë, ju përfaqësoni të gjithë shoqërinë shqiptare, ajo që ju keni për bashkët, është që ju të gjithë keni përpara jush një mundësi. Mundësinë për të kontribuar në formë aktive nga pozicioni juaj të cilin ju keni për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe unë vërtet mendoj që kjo është një mundësi unike për të shkëmbyer përvoja me ata personat të cilat kanë në fakt përvojën e vijës së parë të integrimit dhe mund t'ju ndihmoj pikrisht që të shikoni dinamikat nga aspekti i një vendi kandidat, i institucioneve të BE-s apo të aktorëve jo shtetëror. Siç është thënë tashmë, integrimi në Bashkimin Evropian është shumë më shumë se një proces teknik. Është një zgjedhje e një brezi apo e brezave të tërë e bazuar tek vlera thelbësore të cilat Shqipëria duhet që t'i përfaqësojë në formë aktive, që nga politikat e huaja dhe të jashtme dhe të brendshme, por edhe ajo që u mësohet fëmijëve në shkollë. Pra ajo që është e rëndësishme në veçanti për Shqipërinë është që shumica dërmuese në Shqipëri, më shumë se 80% e popullsisë e qytetarëve shqiptar mbeten mbështetës shumë të fortë të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe ky është një avantazh vërtet shumë i madh në veçanti, ndërkohë pra që Shqipëria eca në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian dhe tashmë që ne angazhohemi në negociata dhe antarësimit Evropian që është në fakt shumë impenjative. Për para dy javësh, unë pata mundësin që pikrisht në këtë këshill kombëtar të integrimit Evropian të prezentoja raportin e Komisionit Evropian për Shqipërinë, dhe jo vetëm për ju, por edhe të autoritetet shqiptare. Dhe që besoj që edhe me këtë raport, ne kemi tashmë themelin kryesor të asaj që ka arritur tashmë Shqipëria, por edhe çfarë do duhet që të arrihet në të ardhmen. Dhe rekomandimet që jepen në raport, që identifikojnë edhe fushat të cilat duhet për cilat duhet të ketë më shumë punë, për shembull historiku për luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, liria e medias dhe të drejtat e pakicave, janë në fakt në vetë vete një udhërrëfyes jo vetëm për qeverinë, por edhe për të gjitha institucionet që të fokusohen të këto fusha gjatë javën në vijim. Ne presim udhëheqje në mënyrë që puna të vijoj, sepse si shtetet si një shtet që dëshiron pra të bëhet shtetantare e Bashkimit Evropian, Shqipëria duhet të dyfishoj përpjekjet e saj, të ketë atë shndërrim socioekonomik që i duhet vendit dhe të bëhen bashkë të gjithë aktorët nga pjesët e ndryshme të politikës në Shqipëri, por nga të gjithë segmentet e shoqërisë. Dhe kjo është lëra shtuar që sjell Këshilli Kombëtar. Unë jam i bindur që ky program, kjo shkollë mund të luajë një rol shumë të rëndësishëm për të rritur ndërgjegjësimin për këtë proces kaq unik dhe sfidues për hapat që çojnë drejt antarësimit në BE.
Me qënë se jemi të gjithë të orientuar drejt së ardhmes, dëshiroj që të theksoj një fakt shumë të rëndësishëm. Procesi integrimit europian në fakt po ndodhë dita ditës çdo ditë këtu në Shqipëri. Dhe ky është edhe kuptimi I asaj fushate që ne kemi quajtur Europa është këtu 2.0, do shta e keni parë tashmë në media. Bashkimi Europian, mesatarisht, I jep Shqipërisë çdo vit 100 milion euro, duke kontribuar për këtë shndërrim, për këtë transformim të të gjithë sektorve të shoqërisë, arsimi, bujqësia, drejtësia, infrastruktura, antikorrupsione, transporti, siguria ushqimore, mbrojtja e mjedisit, e shumë e shumë se kaq. Ky investim, I cili gjatë 15 viteve të fundit ka arritur shifrën 1.5 miliard euro në grante, pra donacione, para të dhëna, ka ndërtuar infrastrukturën madhore të Shqipërisë, ka përmirësuar në fakt lidhjen në vend të transportit, duke I ka dhënë po ashtu një inkurajim të madh dhe një shtys të madhe bujqësisë zhvillimit rural, duke rritur edhe standardet mjedisore. Këtë pjesë unë e quaj hardware-i I ati shndërrimi që sjell në fakt procesi antarësimit në BE dhe zonja kryetare përmendi me shumë urtësi të gjithë fuqinë shndërruese që ka antarësimi, procesi antarësimit në BE. Kjo po ndodhë, si që thamë, po duhet të fokusohemi edhe në ato fusha të cilat janë të rëndësishme dhe janë rekomenduar nga raporti I Komisionit Europian. Ajo që është po ka që rëndësishme, është që ky transformim, pra ky shndërrim që po I sjell BE-ja dita ditës jetëve të qytetarëve shqiptar, studentëve, fermerëve, novatorëve, profesionistëve të shëndetësisë, me fushatën tonë Europa është këtu, ne do të fokusohemi pikrisht tek fakti që më shumë se 500 mijë qytetarë të Shqipërisë kanë përfituar personalisht nga asistenca e Bashkimit Evropian gjatë dekadave të fundit. Të nderuar pjesëmarrës, unë mund të jem sot ambasadori I BE-s në Shqipëri, por ajo që dëshiroj është që të gjithë ju studentët të bëheni ambasador të BE-s në Shqipëri. Do të doja shumë dhe do t'ju inkurajoja që ju ta përdornit këtë mundësi të shqyja për shkolla e integrimit Europian, që ju të mësoni më shumë për çështjet e BE-s, të bëni pyetjet e dura, pyetjet e vështira, me pak fjalë të diskutoni të ardhur e vendit tuaj në BE, duke mos haruar kur që ju jeni aktorët kryesor të këtij rrugtimi. Faleminderit shumë.